Çdo vit më 7 mars nxënësit urojnë mësimdhënësit, e ata që nuk janë më në banka shkollore i kujtojnë me nostalgji mësuesit e parë. Të rinjtë e qytetit ndanë për televizionin syri kujtimet më të bukura në këtë ditë të shënuar për mësuesit e tyre. Si e kujtoni mësuesin e parë? Mësuesi i parë ka qenë mësuesja Majlinda Polloshka, të cilën e përshëndes shumë. U konë një mësuese tepër e mirë, u konë shumë e butë me nxënësa dhe shumë e dashë ne. Gjithmonë na ka night offer, u mundu më të mirën pi vetës mi dhonë të na dhe e përkujtojmë si një mësuese perfekte. Mësuesin e parë prej klasës parë kur kam qenë, e kujtoj shumë mirë se ka qenë si person shumë i ofert me neve edhe shumë e dashnë për nxënësa, sidomos na kur kem qenë vogël në atë mosh, po sjell shumë mirë me neve. Se mësuesit e tyre ishin të dashur, të butë, të afërt, e thonë shumë prej tyre. Mësuesja ime ishte shumë e dashur dhe kujdesshme, dhe mezi prisja ta shija. Nuk munguan edhe urimet e përzemërta për të gjithë mësuesit. Shpërgjë rastin që mi arru krejtëm si më dëndëve 7 marsin, është edhe një shprejë konfucit që thot pjesha qilit edhe vlera mësuesit nuk maten kur, shtu që njëherit unë e falendrej edhe gjithë si më dëndësit e mi, cilet e më kanë dymua dhe më kanë bështet gjatë të rrugtimit. Kjo dit në Gjakovë shënuar me aktivitetet të shumta.